Kush e lëshoi këtë? Jo, nuk ka nevojë për muzikë, tu se flasim ne. Shikoni Bidenin se si ka ndryshuar 2009-a, kini dhe pak durim 2012-a, veshët i ka normal, si të gjithë ne, i ka me një kthes këtu. Opa, ku jemi këtu 2019-a? E fundit na duhet. Cila është e fundit le diot e do? Ja. Shikoni me vëmendje. Po Ledi nuk ka vetëm këtë video, ka edhe një video tjetër. Ja shikoni, veshët janë të ngjitur pas kokës, po ta vini re me vëmendje. Shikoni curi, kulla, veshi është komplet i ngjitur. Pyet jashtë, kjo është misteri, çfarë ka ndodhur? Në qoftë se Ledio kemi dhe një video tjetër që duket më qartë, një tip që tregon me gisht, Ervin Bushat e i qesh, po është vërtet shumë interesante, dhe dëgjojmë tani përgjigjen e Cakos, çfarë ka ndodhur me veshin, me veshët e presidentit Biden. Unë kam për veshin atje, po çon si ka, kur themi veshin e kam fjalën për veshët, ë. Në fakt duhet të thon veshët, po çon si ka, të dyja veshët janë njësoj apo jo Cako? Tani. Ekziston një teori konspiracioni. Që? E nxjerr nga një grup që i kanë qep notojnë në këto ujrat e konspiracionit, që quhet grupi QAnon në Shtetet e Bashkuara, që ka qenë një grup pro
Trumpit. Presidentit Trump, dhe që në fushatën e vitit 2019, një grup ekstremistësh prej tyre deklaronin bashkëdimisht që ja, Trumpi nuk ja vesh, ja. Këtu duket mirë. Shikoni tani këtu. Shikoni këtu që ka veshët, le të themi, thonjza normal, sepse e ka të kthyer, e ka si gjithë dynjaja. Opa, ja tregon këtë djalin. Tu e ka ndryshuar. Shikoni tani se si është ngjitur veshi këtu me dhe mendohet. Është një vesh vetëm? Si atëre ka mirë veshin unë. Është një vesh vetëm çava apo dy? Po, po, ka ndryshim. Jo, jo, të dyja vesh i ka një sapo vetëm njëri. Nuk e ka një. Të dyja i ka. Ja, të dyja të ngjitura? Dyja, nga dyja krah. Po, pra. Krah. Dhe këta mendojnë që Bideni ka, do më thënë, disa që deklarojnë që shpesher kur del vet, është CGI, është, do më thënë, i bërë me një program kompjuterik, ndosë shumë erë edhe me këngëtarë, për shembull, që nuk janë real këngëtarë, pavarësisht se duket, sigur janë këndojnë në skenë, valzojnë. Se si qëtë për sistemi? Hologram. Hologram, ose që hologram? CGI që është kjo, do më thënë, e bërë me një program kompjuterik, software kompjuterik, dhe është vështirë të dallosh nëse është reali atje apo nuk është reali. Dhe ka raste të tjera pasaj kur Bideni është konkret që takon njerëz që i prek, që domethënë është dikush tjetër dhe ka pretendime për dy persona, përmenden dhe ato dy emrat nga këta autorët e konspiracionit, të kësaj teorie, të cilët thonë që Bideni këtu kur del ka një maskë në vendosur në qafë. Dhe shpesher, po. Dhe shpesher i ka dal. Ka dhe video që tregon që ka të lastikën këtu që i del. Ju keni parë nëpër filma që ndryshon. Lastiku i del lastika. Po, po lastiku është. Si fantomasi. Është një lloj materiali. Si fantomasi. Që si fantomasi ka lastik këtu? Po, ai maskë. Po. Fantomasi personazhi i filmit apo ose katroni? Ha. Ju keni parë për shembull në këto video që hedhin shpeshherë për shembull në TikTok kur njerëz për shembull që janë sportistë të fuqishëm vënë në kokë, domethënë me këto imitacionet me llastika dhe me modifikimet të flokëve të thinjur, dalin si pleq për shembull dhe bëjnë paralele, shkojnë edhe njerëzit çuditën e shikojnë ç'është ky plak që po bën këto ushtrime kaq të vështira. Dhe në moment në fund ai pasaj e heq maskën, e kështu domethënë askush nuk e njeh, kupton? Domethënë ka arritur një perfeksion shumë të madh skenca. Jo, po patjetër, do diskutohet, kjo nuk është një konspiracion. Kjo është një teori konspiracioni që Biden i vërtet ka vdekur. Dhe a që ka vdekur thotë? Po kështu thon këta, që ka vdekur. Domethënë ata që mbrojnë këtë ide, domethënë që Biden. Edhe ky djalë i tregon këtë në video për shumë on TikTok. Po, ja, ky është një nga ata njerëz për shkakun që besojnë këto ide të konspiracionit. Por që janë të pavërtetuara sigurisht dhe nuk mund të. Po ti vetë sa themi... beson këtë tipi që thotë Biden ka vdekur dhe ky që ne shikojmë nuk është Biden? Por në Amerikë ka shumë gjëra të çuditshme, për shembull Obama dihet që ka qenë martuar me një burr, Michelle është Michelle, është jo, kjo. Jo. Këto janë të padiskutuara. Michelle Obama, madje u vra dhe ajo që deklaroi për herë të parë, një nga njerëzit të artit në elitën e artit të Shteteve të Bashkuara deklaroi për herë të parë një që ishte në nivelet e larta, s'më kujtohet emri tash i saj, dhe pas disa ditësh ajo u doq në një makinë, domethënë 3-4 ditë mbasi deklaroi për Michelin. Po ti nuk e frik? Është transvertit, a? Po ti nuk e frik që e thua? Po pse të kem frikë, atë e di gjithë Amerika. Që Michela ke video pa fund që i duken organet seksuale në fustan kur jo, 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 kur bën palestër. Çka po mos i beso. Kjo është 1000% kjo që them. Kurse për Obama, për Bidenin nuk jam i sigurt, po për Michela është Michelle. Dhe janë të dy janë homoseksual. Kupton? Jo, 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 çako. 100%. Po mirë. Shiko, të mos dish gjë nuk është argument. Kupton? Jo, nuk them që nuk e di, po edhe ti nuk e di që kjo është. Madje kjo është, edhe kjo është teori konspiracioni që Kamala Harris është burr. Jo, nuk mundem, jo. Nuk harrihet këtë përfundim. Teori konspiracioni, ja. Unë për këtë nuk jam i bindur, ndërsa them për Michelin. Po pse për Michelin jam i bindur, se ka fakte pa fund të burr, ka video pa fund që i duken koqet kur lëviz o burr tash. Kupton, në fustan. Dhe kur bëm palestër me këta nuk ka diskutim. Pyet dhe amerikanët 10 vjeç e din që Michela është mashkull. Mos e punë me kaq siguri. Po zemë ka siguri sepse ata kanë dhe fëmijë. Mirë, mo kjo po fëmijët kanë adoptuar më burr. I kanë marr që të vegjël e
Ju kam mbushur mandjen që janë ata dhe ngjajnë prindërve apo. E di atë atë anekdotën ti që tregojmë për këtë. Pa njëra ai ai kush ai? Fëmia. Pa prindin, pa prindin që quhesh nën. Mm. E i tha sa të mathe paske, e i tha mami, i tha ishja ke, jo, i tha babit, e i tha ishja ke par mami ti, i tha dhe shite shikos mami. Edhe mund të ndrosh do jetë, ha? U bëra pak banal të më falin shikusit. E bëre me qëllim. Dhe të themi që ti si e pare vulgar. Neveria ndaj këtyre është kaq e madhe sa nuk mund të shprehet pa qen banal. Tashi për Kamala Harrisin që le më Kamala Harris në emrin e profesionit. Shumë e rëndësishme pa thënë. Nuk mund të djegësh ti mua, shikoj. Nuk mund të më djegësh ti mua fabulat kështu të gjitha në një ditë. Sako, atë kjo shikoj, nuk është normale kjo. Tari un, shikoj, ndryshe nga misionet e tjera ku bëhet një lëmsh i papar dhe thuhen gjëra pafund e publikut sin vetë asgjë, un sot kemi edhe në çdo emision gjëra. Do të mbetej, do të mbetej te veshët e Bidenit që më duket shumë interesante, duhet marr një mendim të ftuarve. Sigurisht ata që kanë dëshirë të flasin. Tani, si pa, jo po ti e the, po prapë nuk na thënë gjë. Është mask apo është dyshimi tjetër timi, që nuk e di ka kulla dhe thuri, që ky bashkim i veshit me faqet që shohim këtu, nuk është gjë tjetër veç se pasoj e ndërhyrjeve kirurgjikale estetike që ka bërë Bideni. Po këta kështu justifikon. Pa kjo pra është. Grupja, do më thënë, kur luftojnë, në thonë janë teori konspiracioni dhe kjo ka ndodhur. Po ti pse si beson kësa, që a i ka bërë, a i duket që ka bërë. Pa shumë pra është, teori konspiracioni, unë nuk jam i bindur për këta. A, nuk e i bindur? Jo, se jam i bindur, teori konspiracioni, po thëmë. Turi, këndë, që se s'ke me ndi, mos thua, jo? Shko, jo, argumenti bie vetë, sepse një, që se do të këshin zvëndësuar, se do të këshin vërë një kubull, se do të këshin një hologram, nuk e këshin problem të vinin vesh të njëjtë. Pra, s'kës është problemi i veshve. Vinin vesh të njëjtë dhe se merë të vesh njëri. Po, ajo që di unë nga lajmet që lexojmë është Biden i vuan nga kanceri i lëkurës, dhe atëherë pas herë i heqin masa të mëdha lëkure, edhe në trup, po edhe në pjesë të tjera të. Është e sigurt kjo? Po, është e sigurt. Po ka, nuk e ka, kështu nuk e ka malinje, ka beninje. E ka totalisht malinje. Fëmia një nga djemt e tij ka vdekur. Malinje do të thoni keq. Po pra i keq, i keq. E shoqja e tij e ka dhe ajo atë një ditë problem. Do të kishte vdekur ose ai bëhet 90 vjeç tani çfarë do kishte. Ka mjekësit elitare, nuk do njëri kollaj president do të vdesë. Çfarë marrësh? Kështu që mund të jetë hequr pjesë lëkure, siç i qet vazhdimisht. Ja, tani unë. Ka kjo bisedë më. Se kam një tjetër. Ka kjo është pjesa. Ka raporte që shumë pjesë lëkure, si ishte hequr shumë lëkur kohët e kanceri vetëm duhet prit, prer duhet hequr ka tjetër. Pse e kam bashkuar veshin ashtu? Kurse mund t'i kenë bërë treqe, pra, vetëm ja gjithë që mund t'i kenë bërë treqe, është treqa e lëkurë, se mund t'i kenë eqë lëkurë dhe nga fytyra, ndoshta dhe për arsye estetike, po ndoshta dhe për arsye... Kirurgjia, kirurgjia, që më të e rodha, ndoshta. Dhe ajo është fix, ata që e njojnë mjekësirë estetike, e din që këto lojt t'i parësh, se njajnë njerëzit në fund të jetës, ta që kam bërdurur estetike, da? Marit të gjithë të fytyrë. Po normal. Se të shikon t'i ata dy vlezit francez, për shumë. Ata atë papar, vdicin të dyja. Po t'i krasosh, po t'na gjelet, jo. Se si kishën ata Bogdanov? Diçka e tillë. Fillojnë dhe ngjajnë fytyrat, bëhen të tëra njësoj në fund, se mbasi tiparet. Ky edhe mimika. Kështu që ka elementë që mua më bëjnë të besoj që të paktën Bidenit, për arsye të shëndetësore, pra për arsye të lëkurës së tij të thëmur me kancer, me tumor lëkure, i qet vazhdimisht lëkurë e tillë e kancerosur, kancerogjene. Dhe zvendëson ndoshta. Ndoshta lëkura e zvendëson vetë, më thon ta treqë se lëkura rinovohet. Edhe në moshën e Bidenit? Po, po, rinovohet. Po ka dhe lëkurë sintetike, pastaj që mund vendoset, po që është tjetër histori. Prodhohet lëkura në laborator sintetike, e përshtatshme me ADN-n tënde dhe vendoset. Kështu që gjithë kjo histori e tërheqjesh mund ta kenë bërë atë sepse problem kishin amerikanët që ta t'ia bënin veshët njësoj. Edhe po të ishte, po të ishte, po ta kishin zvendësuar për shkak po se do vinin një sozi për shkak pra në këtë rast bie këtë rekonspiracion që Caku u tregoi ku dishën ta dhe unë tha nuk di ç'është tem për të thënë, është nuk e kam. Pra, Caku u distancua. E thon po distancua. Caku është në rregull, unë them nëse do qëndronte, ç'është problem kishin veshët, se veshët ishin gjëja më e lehtë që mund të kuptova. Kulla karcinoma që ka presidenti Biden. Bushat është e sigurt kjo që ka karcinoma? Po, është publike, është publike. Karcinoma që ka presidenti Biden në fundit në gjoks. Është një smundje e pashërushme, por e kurushme. Dhe kurohet me kirurgji edhe me ilaçe. Qartë. Dhe është edhe për shkak moshës që ka qenë detyruar të bëjë ndërhyrje të tërheqë. Ja, këta janë vlezi francezë që vdiqën. Të tërheqë lëkurën. Dhe lëkura të rishit zakonisht të mbrapa veshit të bëhen operacion. Po, pra. Aty pritet, po. A i me siguri do këtë pas në i problem që lidhet edhe me ndërhyrje që ka bërë për arsye kirurgjikale të tërheqjes lëkurës
për shkak edhe të moshës, por edhe me problemet shëndetësore që ka. Dhe unë jap vetëm një shpjegim mjekësor. Kaja Musha? E di që kriminologjia ndoshta nuk ka lidhje fare me këtë që po flasim ne, por që se kemi mendime edhe si personazh. Atëre, unë kam dëgjuar se vetëm një vesh i kishin bërë, nuk e din nëse ka një debat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë ndjek shumë ato, është thyer edhe politik. Ajo veshi është thyer. Ja, që gëzim se kjo është muhabet i gëzuar, por nëse flasim për kancer ato gjëra, prapë gëzim më. Debat publik midis kampeve republikane dhe demokrate dhe po pritet bëhet një ekzaminim në lidhje me veshin. E ka kërkuar vetë Trumpit bëhet një ekzaminim për Trumpin apo Bidenin? Trumpi ka kërkuar për Bidenin bëhet ekzaminim për veshin. Ah, po veshin që ka të ditur kështu? Po, një nga teoritë që mjekësore është që Bideni ka pas shqetësime disa herë edhe të humbjes së ekuilibrit edhe të konfuzionit në orientin. Po, nisë të jep dorën dikujt që se Bideni, jo Trump. Bideni, Bideni, për Bideni po flas, më fal. Dhe si pasojë kësaj, Amerika ka një kirurgji sot si një peacemaker, e vendosin mbrapa veshit për të mbajtur regulatorin e kristalinave të veshit mesit. Qartë. Sepse mund të vijë humbja po. Dhe mendohet që mund të jetë si pasojë asaj, ata thonë edhe për Dolbin, një audio që t'i mban këtu dhe të flet dikush etj. Pa ajo është një gjë shumë konspirative. Gjithatë kjo është më nga pipa pra ndryshimet e presidentit të Shtetit të Bashkuar janë ndryshime në kuadër të një trajtimi mjekësor të caktuar. Qoftë karcinoma që thotë miku Kulla, qoftë edhe historitë të tjera që ka me bër lifting e gjithë është tregu. Por që po, domethënë ka një ndryrë një gjë. Tani këto të tjerat ndjes po ora ku shikon këto gjëra gjep, gjë e parë që i vjen njeriu në mendje që i vjen fare natyrshëm, pa gjukuar. Por nuk ta Amerikanët, ka që keq kanë përfunduar, gjeni të njëri më të sakt. Është presidenti më i vjetër në historinë Amerikës. Është të po të ishte njëri... Po do të kandidoj për një mandat dyta, ma? Pra patologjia s'ka fund, kula. Shikoni, kini parasyshe, edhe nga pipama fizike, me bicikletë, ecën, është shumë fit, është interesisht ai atëherë. Edhe Trumpi një vit më vogël se sa ishte tani në 1919 trupore, tani do 76 vjet. Jo se nuk duhet ty në sepse miku im cakon ndjek një variant komplet tjetër. Po që në fizionomin strukturore trupore, shikohet e njëjta elegancë, e njëjta mënyrë ecje, tani mos hym gjuhës trupit edhe për ato që identifikohen. Ora, është ai apo jo? Në këto fusha tona ndryshon komplet ecja. Në këto fusha tona se ecja ndryshon edhe e famë edhe për Putinin atëherë. Madje këta që mbrojnë teoritë e konspiracionit thonë që ky ecën si një robot. Po ti shikosh gjuhin tjetër. Bravo. Ka dhe robot edhe gjuhin tjetër si robot. Po, po. Edhe këta e thonë. Nuk i rindo këti debati se nuk më takon si fush. Ka ndryshuar komplet e ecja e Bidenit të vjetër me ecjen sot. Ore Bushat, ti vetë më vlasë, ti e njëri që nuk para meresh me këto, që është e nukur se e pasion ju, ti e ekonomist, ti e financier, ti e politikan e këshu. Ti vetë ku shikon këtë për shumë, të shndje si kemë. Prezidenti Biden është prezidenti. Dhe të lutë mos mik nga qështje për cilë për flasim. Më i vjetër i Shtetet e Bashkuara, po është më produktivi. Është një politikan që ka qenë 73-shin. Normal, të bësh lufratilla siç u bën sot, atë është ai që ka kaluar më shumë ligje. Pra, nga ana produktivitetit ligje sot në botë, problemi më i madh që do të tëshë me çdo kush, po thonë që ai bota është në rrezik të madh për luftë. Ky thotë është më produktiv. Ai është presidenti më katastrof që ka pasur historia e njerëzimit. Kujdes, kujdes, mos më dëmtoni më termat tjerë se ej, dëgjoj, jemi survejuar nga çdo moment, Po, po, Bushat. Unë e thash. E the për katastrofë, mos thonë që më kusë kaq, please, cako. Për jetëm në kod turbul të shumë, cako, kujdes, erësire madhe po vjenë. Po Bushat. Po Bushat. Produktiv në sensi që ka kaluar më shumë ligje nga gjithë dhe ka kaluar masat më mdhaja fiskale në historinë në Amerikës dhe do t'japi një hoft të madhë. Ka që ditë themë në fut botën lukë të mund zhvillimit teknologjik. Pra, për plasja kryesore që kanë sot Shtetet e Bashkuara në Bashkimin Evropian. Bushat. Po këto tjera nuk jam... E pa, pa, këto të pjeta. Këto të tjera dhe mund... janë debat, Bushat. Dhe ne kemi ma afer në një dhe mosh për thuaj se Zotin Berisha, me shumë respekt. Jo, shumë lartë. Berisha se shbër të edhjet akoma. Një minutë më burë, 78 është dhe ky. Jo. 78 është, pra. Sa është Bajdeni, Ola? 78 të thënjë. Jo, më ka shkaruar 80 Bajdeni, keni ka bilë. 78 është. Që bërish 78, që bërish 79. Po Berisha në bazë, Bushnika Berisha në bajtë. Në këtë mosh, fillon e ndryshon morfologjia. Po Berisha ke parë, Berisha vazhdo t'je simpatik shumë, Allah.
Për mosh që ka dhisha është super. S'ka pa njëri veshët, do shta qatë të... Veshët fillojnë e zmadhojnë... Po pra, kjo është pra, unda dhe veshët rritën, edhe ne me moshën... Unda dhe veshët e organe që zmadhojnë gjatë gjithë jetës. Edhe më më thënë që më rritë unda me moshën... Po nuk po flasim për zmadhimin e organeve, më zëtërë. Tu veshëve, po kishin... Po pra, dhe veshët e dundës, dhe jo... 81 vjetër... Po flasim për gjendje fizike, për fakti që në fytyrë Berisha s'ka asnjë lloj ndërhyrje kirurgjikale, pra është original, është bio, jeni vetë apo jo? Po farsë se kam ju tani, kam ata që mendojnë kështu. Po bushat. Po jo, thash këtë mosh nuk e di se ç'a ndodh me trupin e njeriu, mund të jetë var veshë tash, ç'a them. Ama vashë po tani se ti ke Trumpi që është rivali i tij, do të bëhet pra president, Trumpi për shembull, dakord, ka ato flokë pak të çuditshme. Po Trumpin e ke parti pa tualet për shembull se Trumpi ka portokalli. Ka llaç në fytyrë. Ka portokalli. Ajo që lyn flokët edhe ai është presidenti më katastrofë historisë amerikane. Grim, bën shumë grim. Për shembull vë grim në fytyrë gjithkohë. E di pse, se ka shumë yndyrë Trumpi. E ka yndyrë shumë, lëshon yndyrë fytyrë Trumpit. Përveç asaj se është si gjeldeti, po puna është që ka dhe shumë pika, domethënë është kuqalash kështu dhe vë gjithkohës grim. Është kuqalash. Është vetëm kur luan golf e heq grimin. 'Pozom dilte cak o sot tek çifti Obama dhe kjo ishte ajo ishte komplet pa parashikuar domethënë Michelle do ishte bursë kisha marr mendje domethënë kjo është një perd. Unë them këtë ta bisedojmë se unë do të gjej tani dy mbështesit e Barack Obamas e çiftit të Obama që të kesh përballë. Po dil këtë duash kjo nuk diskutohet. Në Amerikë vetë 10 vjeçarët po ti pyetësh e din që Michelle është reagim diplomatik. Do ketë reagim diplomatik. Shumë i rënd, ja, është thash shumë i rënd. Është e rëndë. Kush është e rëndë? Në papërgjegjësinë do ketë reagim. Kjo është thashun? Po pra. Ja, ta e kam burë e ma vlatë, ma të anë dy homoseksuale, ma e tha, e kam burë e qatua ma burë. Jo, për të keshë mbreme dhe... Ne kam krenari, më... Dhe keshë mbreme dhe komunitetin, o ma. Një, do ketë reagit. Se s'lejohet, sako. Po letë ketë qatë dojë, ma. Ku pjera i më burë. Tell the truth and the truth shall set you free. Që do thotë? Që do të thotë thuaj të vërtetën se vetëm e vërteta të shliron të bën të lirë. Po duhet të jesh sklav, mos të thuaj të vërtetën. Kishte as sprite, ka thënë anglisht. As dron, mirë, mirë, kishte pa të anglisht greqisht. Po thuaj shqip, jo greqisht. Aramaisht, jo greqisht. Aramaisht. Ngjilli sipas Johanit që është shpresh greqisht. Po pra. Se ju e keni lexuar greqisht, ai e ka thënë aramaisht. Jo, jo, ai ka thënë greqisht. Ai ka thënë aramaisht ka folur, po Bibla është shkruar. Ngjilli shkruajtur për të parë greqisht, edhe kam bërë na shoe vure. Now I am free. Kjo është ngjilli e Johanit edhe ngjilli i Johanit është shkruar greqisht. Ky është debat tjetër. Para se të fillojmë me Bushatin dhe me se vajti ora, po. Në orën 23 pak fillojmë bashkë me Ervinin dhe pastaj unë sigurisht do i lë të ftuarit e mi që të jenë të lirë, nuk kam pse i mbaj këtu. Se se zdoa të dyroj, që se dojë të rini për qefë mund të rini, se unë muaj qefin bëhet, që se dojë, po për depanë dojë kemë vetëm me Bushatin dhe me... Për e po në dojë një të mirë më bëni, se dojë me... Se të mund të hanë të diska pas emisionit, do në blidhemi dhe e bizitën. Që se am në gjithë mirë rinë. Ora është 22 po do hanë, 22.55 minuta. Cako, është 5 minutë që jotë, nuk do në dëryja asë njeri. Pyet e plasët në ekran, trafiku i drogës, dea e jep shqiptarve një numër WhatsApp-i. Para se të flasun për Dejan, do të regoj një histori paralele nga një film që është romanca kriminale me... Po kujtje se 4 minuta bie gongu dhe nuk do të mbetet, do mbetet vetëm historia, po është gjina. Për këta më flasë 2 orë, do të mbyllë, do përpishem të mbyllë pa hyrë në detaj. Po e markë të si histori paralele. Është një film i Michele Placidos, regjizor, që ofse e kini parë me të libanezen. Një moment a i filloj ishte një grup kriminal në Romë që është histori reale. Roma qita eterna. Po, romanca kriminale, në vitin 2005. Është bërë filmi me disa seri. Dhe i studiuan të ashtë këta të DEAS që ishim për Italinë, cili ishte grupi që mund të kontroloheshe, dhe në përmjet të grupi do shparosni të tjerët. Dhe e thirën një ditë këtë libanezen, po kë kështë mbrapa një të DEAS të infiltruar brenda,
një Fredo, që i thot, shko se të kërkom Baba Karlo, e thot, në filan restorant, që është kjo Baba Karlo, e thot, i thot, shko ta koja njerë, i thot, dëgjoa, dhe shko në kjo një plak atje, vetë në tavolin, e thot, ullu, i thot, kemi vendosur, thot, të lëm juve kontrolin e trafikut, thot, se s'mund të meremi me gjithë të grupe që ka Roma, thot, Roma doj në kontrol, i thot, i thot, kush e ti, thot, unë jam, i thot, përgjegjës i antidrogës dhe përfaqësues i DEA-s për Italinë, i thot. I thot, vetëm kemi një kusht, i thot. Çfarë, i thot, i thot, drogën do ta blesh nga ne, i thot, me çmimet që do t'a japim ne, nuk do ta marrësh më lirë në treg të zi, e para, dhe e dyta do ta shesësh me çmimin që do të themi ne, në tregun e brendshëm të Romës. I thot, kjo ideja? Po, kjo ideja. Edhe kaloi një 4-5 vjet, u forcuan një çik mirë këta, edhe ky filloi të merrte edhe vet mall ky kryesori. Edhe u çmend. Edhe i thot një ditë tjetër, ai i thot, "Ej, se filloi të ja blinde ca kinezëve këtu në treg të zi, më lir." Edhe e tret prap Baba Karlo, ai thot, "Ikse të kërkon Baba Karlo ja prap." Karabolino. Edhe i thot, "Karlo, se ci riguarda, se ci thot ky, ç'a do ai?" I thot, "Ç'a do se kish bërë ca lek ky, e dinte veten fort. Ç'a do ai?" i thot, "Po shko ta koha njerit." Kur vete ky shikon mos e gjendat plakun s'po shikonte. E thot, ku është Karlo, ja ku i ke, thot, dhe i tregojnë një të ri. E i vete, i e bdorën, a i prap, i thot, Karlo, ja, Baba Karlo, e thot. I thot, ky, po gjithë Baba Karlo e kini emri një të dejas, thot. Baba Karlo e kemi, thot. I thot, tash i ke dy rrugë, thot. O do ikësh në Gremin, thot, o do vazhdo shlojnë si shta ke Milan. Rast të dytë, thot, për të lajthitur nuk ke, thot. Tash i pseri Dea, po ti ishte e aftë dhe zonja, e kish blokuar drogën në Amerikë. Po Dea është Baba Karloja i drogës së Amerikës, që përpiqet ta kontrollojë. Tashi vetëm nga heroina ka të ardhurat $1 trilion. Dhe këta nuk duan që ata që e mbjellin në të zezë dhe nuk kontrollohen, ata që e transportojnë në të zezë pa targa të tirë, se ku janë targa të tirë, është droga e këtyre vllaj që kalon lumë, kupton? Do të kontrollosh ti të ndalosh transportin e drogës, mbyll targa të tirë, qarë janë targa të tirë? Atje ku ngarkohet, kontrolohet, dhe atje ku shkarkohet, ku pritet malli. Në për doganat, në ndërmjet me targa të tirë, nuk kontrolohet në zgjikundi. Ashtë me liqë ndërkomtar. Pra, ju them tyre të Deas që do vinë këtu, që duan ta, do më thënë, të eliminojnë në këta që punojnë në të zezë vla. Këtu është puna. Se Shqipëria ka filluar, do më thënë, të bëhet një nye trafiku të drogës e fuqishme, ka qenë dhe është bërë, po përveç saj është bërë dhe përdoruse e madhe e drogës shqiptarët. Më kupton, këta tash i kanë ardhur të bërë regullë. Më kupton, kush do punoj dhe kush nuk do punoj. Ti thua, Cako, dhe e thua ti, e mban ti përgjegjësinë, që Dea... Ma jo, më përgjegjësinë më dhe përgjegjësinë. Se të e po shumë të ishme përgjegjësinë. Transporti i drogës. E, po do ma thua është pas atyre. Dhe do rritet numri për dorusve drogës në Shqipëri. Tani, në këtë emision, duke qenë se ky është emision korrekt, ku mendimet janë të lira, kulla ka... Ato të tjera që thonë në këta pasaj... Cako, Cako, një sekundë se nuk do ikim, këtu të jemi. Pasi të këthemi, kulla, të pak të nuk e di për Karamushët e ajit me siguri të thotë i shka, ka një mendim që jam i bëdhë dhe është totalisht kundër kësaj që thëti. Po normal, lovlada do bën deputet prap, do bën me karjerë me... Tjetër historik jo. Pasaj ata notojnë ujrat tjera... Letë vina ato, ledhjo, edhe dhe këthejemi në studio, mos u largoni, ka surprizë.